Përshëndetje klasa e 12, do vazhdojmë sot me një temë përsëritje për maturën shtetërore me temën molekulat biologjike, ose do trajtojmë kapitullin molekulat biologjike të rëndësishme. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi përshkruan se molekulat e mëdha biologjike formohen nga molekula më të vogla. Përshkruan strukturën dhe funksionin e karbohidrateve, yndyrnave dhe proteinave, tregon se si identifikohet prania e tyre në një tretësirë, shpjegon disa nga vetitë kryesore të ujit, të cilat janë të rëndësishme dhe të domosdoshme për jetën. Do trajtojmë fjalë kyçe si monomer, polimer, reakcion hidrolize, reakcion kondensimi, glukozë, yndyrna, acide yndyrore, proteina, glicerol, aminoacide e tjerë. Fillimisht ndalojmë tek njohurit mbi makromolekulat. Makromolekulat janë molekula të mëdha që përbëhen nga molekula të vogla, të cilat quhen monomer. Makromolekulat quhen ndryshe dhe polimer, pra polimerët përbëhen nga shumë monomer. Disa nga polimerët dhe monomerët kryesor janë: polisaharidet kanë si monomer monosaharidet, proteinat kanë monomer aminoacidet, lipidet kanë dy lloj monomerësh, acide yndyrore dhe glicerol, acidet nukleike kanë monomer nukleotidet. Bashkimi i monomerëve për të formuar polimerët përkatës bëhet me anë të reaksioneve të kondensimit. Pra, kondensimi është një reakcion i bashkimit të monomerëve që shoqërohet me largimin e një molekule uji për çdo dy monomerë që bashkohen. Ndërsa hidroliza është reakcioni i kundërt i kondensimit, është reakcioni i zbërthimit të polimerëve në monomerët përkatës në prani të ujit. Të dy janë reakcione të kthyeshme. Kalojmë tek molekulat e para të rëndësishme që janë karbohidratet, që përbëhen nga tre elemente: karbon, hidrogjen dhe oksigjen. Karbohidratet formohen nga bashkimi i monosaharideve me lidhje glukozide me anë të njëri tjetrit. Monosaharidet kryesore janë glukoza, fruktoza dhe galaktoza. Këto kanë strukturë të përbërë nga zinxhir të drejtë ose unazor, siç është glukoza me formulë C612O6. Janë në disa forma izomere. Glukoza për shembull ndodhet në formën alfa dhe beta glukozë. Monosaharidet janë të tretshme në ujë dhe prania e tyre zbulohet me anë të reagentit të Benediktit. Funksionet kryesore të monosaharideve janë burim energjie dhe ndërtues të polisaharideve. Disaharidet formohen nga bashkimi i dy molekulave monosaharide, siç e thotë edhe emri, fjala di ose parashtesa di përpara tregon që përbëhen nga dy molekula monosaharidesh me anë të reaksionit të kondensimit të tyre. Disaharidet janë të tretshëm në ujë dhe funksioni i tyre kryesisht është energjetik. Për shembull, saharoza, që është sheqeri i zakonshëm, përbëhet nga një molekul glukozë dhe një molekul fruktozë. Laktoza, sheqeri i qumshit, përbëhet nga bashkimi i një molekule glukozë me një galaktozë. Maltoza, sheqeri i mjaltit, përbëhet nga një molekul glukozë plus një molekul tjetër glukozë, pra nga dy molekula glukozë. Dhe këtu kemi strukturën e formimit të saharozës nga dy molekula glukozë, një glukozë dhe një fruktozë, të cilat lidhen me këtë lidhjen glukozide këtu që formohet nga bashkimi i grupit OH të glukozës me grupin hidrogjen dhe shkëputet një molekul ujë. Këtu. Kalojmë tek polisaharidet. Polisaharidet janë molekula të përbëra nga shumë monomer monosaharide. Polisaharidet kryesore janë amidoni, që është lëndë rezervë tek bimët, pra ndodhet vetëm tek bimët. Përbëhet nga shumë molekula alfa glukoze. Prania e amidonit zbulohet me anë të tretësirës së jodit, e cila merr ngjyrë blu. Glikogjeni është lëndë rezervë tek kafshët, pra ndodhet në qelizat e kafshëve. Ky është polimer i alfa glukozës, por ka strukturë shumë të degëzuar në krahasim me strukturën e amidonit. Të dy këto kanë funksion energjetik, pra amidoni dhe glikogjeni kanë funksion energjetik. Polisaharid tjetër i rëndësishëm është celuloza, por që kjo është polimer i beta glukozës dhe formon fibra të gjata të forta që gjenden tek qelizat bimore. Kanë funksion ndërtues të murit qelizor të bimëve. Yndyrnat, që njihen ndryshe me termin lipide, përbëhen nga elementet karbon, hidrogjen, oksigjen, por kanë dhe fosforin. Yndyrnat janë lëndë organike që kanë si funksion kryesor atë energjetik,
por nuk do përjashtojmë dhe funksionin ndërtues të membranës qelizore. Yndyrnat më kryesore janë trigliceridet, të cilat përbëhen nga bashkimi, pra një molekul trigliceridi formohet nga një molekul alkooli glicerol dhe 3 acide yndyrore. Yndyrnat janë hidrofobe, ato nuk treten në ujë. Janë dhe termoizolue sepse ndikojnë në disa raste në ruajtjen e temperaturës së trupit, por ndikojnë edhe në pluskimin në ujë të gjitarëve. Pra kanë edhe disa veti specifike sepse lehtësojnë atë peshën e trupit të gjallësave. Fosfolipidet janë grup tjetër yndyrnash, por që në dallim nga trigliceridet, ato përbëhen nga një molekul glicerol, 2 acide yndyrore dhe një grup fosfat, i cili i jep molekulës së fosfolipidit një veti hidrofile të pjeshme, pasi fosfolipidi përbëhet nga 2 pjesë koka hidrofile, pra që bëhet nga grupi fosfat, dhe 2 bishta hidrofob që janë të formuar nga acidet yndyrore. Funksioni i fosfolipideve është ndërtues i membranës qelizore dhe testi që zbulon praninë e yndyrnave është testi i emulsionit. Proteinat. Proteinat janë molekula organike të përbëra nga karbon, hidrogjen, oksigjen, azot dhe squfur. Janë polimer të përbëra nga bashkimi i monosaharideve me anë të lidhjes peptidike CONH. Njihen 20 lloj aminoacidesh,